Lidhur me akuzat, pra, dua të them këtoj, që gjithë kjo ndjekje në drejtim të Ervis Martinaj nga policia e shtetit, ky mediatizim kaq i madh, kjo buj kaq e madhe për këtë personaj, ajsa dhe kryeministri të shprehet për të duke i vënë rekomandime paralajmëruese drejtorëve të policisë së shtetit për kapjen e tij. Ka të bëj vetëm me cilën akuzë le të themi, përderisa vetëm për faktin që ka qenë i lidhur me Bixhozin, me këtë biznes të caktuar shumë fitimprurës Lavdrim, edhe pse nuk akuzohet për ndonjë akuzë le të themi për vrasje. Ervis Martinaj është një personazh i cili ka financuar parti politike. Pra ka financuar majtas dhe djathtas, ka ndihmuar në fushata elektorale në disa, pra jo vetëm ato lokalet në zonën e Lezhës, Kurbinit dhe si them të Velipojës, por ka ndihmuar edhe në Tiranë parti politike me financat e tij duke bler se them, duke dhënë infrastrukturën e tij materiale, fizike e tjerë. Sigurisht çështja e tij është mediatizuar sepse ka folur ish kryeministri Berisha, ka folur kryeministri Rama, kanë folur me radhë policë, ish prokuror, ka çështje të hapura, pra është bërë një, se them, është bërë një tollovje madhe dhe kjo është reflektuar edhe në si them, dhe në itrin hetimor, sepse policia ka sekuestruar me vones pasurit e ti, pra pas 6 muajsh që ka dalë dëshmia e Dumanit, ka bërë, si them, ka shkuar në kontrol banes apo në vilën në Surel, kur gazetarët kishin për 2 muaj që thonin që ai kishte një banes në afërsi të banesës së kryeministrit. Pra, të gjitha veprimet janë bërë me vonesë dhe ka një, se them, ka dhe një parqetësi në këto vonesa. Pse bëhen me kaq, se them, me kaq ritme të ngadalta dhe të shkoordinuara. Sepse ne shikojmë që policia e mban të mbyllur dosjen, dosjen hetimore, ndërsa Spaku vepron sikur ai është tërësisht i gjallë dhe i fshihet drejtësisë. Pra nuk ka një, si them, një sqarim të palëve që po e ndjekin për të koordinuar veprimet dhe për të bërë dhe një, si them, edhe një farë transparence se ku jemi me këtë ngjarje.